Pari jam kënaqë që ndodhem këtu, në Drenas, edhe që kam marrë drejtimin e ekipit Veronikelit. Përfitoj nga rastit, falenderoj kryesinë dhe presidentin Zotina Sermalaj. E prita për kënaqësi, është i privilegjë, domethënë, edhe kënaqëri që mu ofrua kjo mundësi për të stërvit edhe për të pasur edhe një eksperiencë re në futbollin e Kosovës. Edhe njerë them praf, i falenderoj për respektin që të regun edhe që më kërkun të bashkëpunoj. Sigurisht që nuk kam një rritë plota, po kam një rritë, por një kohë shumë shpet, të di kem plota një rritë. Një pa, paka shumë letare që kam dispozicion, mënyrën e lojës, po e përsëris pra që të duhet dhe pak kohë që ndeshjen e parë që kemi me Llapin, të kemi një rritë plota. Po, është i moment që sigurisht ka kalu gjysmë e kampionatit, ka dhe në ndeshje të tjera dhe do të jemi të kujdesshëm që të ruajmë anët pozitive të skuadrës edhe të eliminojmë metat, sigurisht bënda një afati kohërë të shkurtër në mënyrë që bëjmë realitet realizimin objektive që ka klubi. Përsëris pra që do të jemi kujdesëm për të ruajmë anët pozitive të skuadrës edhe një kohë relativisht shkurtër pra të bashkojnë dhe një rritë e mija të bashku me ekipin që të bëjmë më të mirën. Po objektivi i çdo trenerim, në rastin konkret i imi, sigurisht me ndihmën e të gjithëve, është për të realizuar, për të pasur sukses. Shpresojmë ta kemi këtë.